بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على رسولنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين. Të ndershëm vëllezër xhamati muslimin, pikësparje lusmi Allahun xhalla shanuhu që adhurimet tona, ibadetet tona, veprat tona, punët tona, jetën tonë Allahu me na i regjistru në regjistrin e ti, Allahu nasib dhe të mundshme na i bafë. Pra jo që dhe të regojmë diçka tjetër, përveç se efendiu shka ju të regonë gjdo gjuma, gjdo vak, gjdo ko, që janë gjdo her me juve, pra sot vetëm njeri është tjetër, a fjalët e Allahu që ato janë dhe kanë me metën. Pra falenderoj efendiun që ma dha fjalën në këtë ditë madhështore, disa fjalë të Allahut, të pejgamberit të Allahut, së bashku t'i bajmë dert edhe gajle, se nesër dhe shkojmë tek Allahu xhalleshanuhu. Allahu nuk ka me na veten kush i kanë, shka i kanë, shka ki pas, pra Allahu pranon vetëm se vepra të sinqerta, vepra të mira, punë të mira, ato Allahu xhalleshanuhu i pranon, kurse tjerët të gjitha Zoti na rujt, na jep fëtirës. Pra sot dhe të shërbehëm me një hadis për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, aq edhe koha sa premton. Për nga meri sallallahu aleyhi wasallam thot: el imanu urjanun, wa libasuha et takua, wa zinetuha el hajau, wa thamaratuha al-ilmu. Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam ka ardhën e ka qu Allahu xhalleshanun veçantë në këtë muaj, edhe datlindja e tij ka qenë edhe është, pra nuk e ka quën për tjetër vetëm me nxjerrën njerëzët nga errësira, nga ignoranca, miqitën në dritë. Se krejt që ka mundohemi, mundohemi të bëjmë sa ma shumë shkëllqim dritë, shpia tona, gjamia tona, rrug tona, nëse nalët një kaqore, rima, struja, për meni rendi telefonatët, shkojnë haberët, pse nuk ka rim, nuk ka dritë. Pra, mos të harrojmë drita më e madhe, o vëllezër, është drita e imanit. Allah i nëjë përfërcoft dritën, nurin e imanit, inshallah jetoj me iman, vdesim me iman, i shkojmë Allahu xhalleshanuhu me fjalën më të bukur, la ilaha illallah. Pra hadisin që e ceka e potencova në fillim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kështune: el imanu urjanun. Pra krejt nga deklaromi se kemi iman, apo? Pra nëse nuk ishmi iman, edhe qëto nuk dhe të ishmi. Pra iman kemi. Mirë, pa imani mundet me kanën i zhveshur. Njeri ju a ka mundësi të hecë të dale në për pazar, në për qarshi i zhveshur? Asësi. Pra nëse e lan vetëm iman, shumë të njeri ndigjojmë pa u hapë në tem, pa thotë, ja, mësë më shikjo mu se e bajt që kitë, e bajt që ata,
po unë kam zemër, kam iman. Atë zemrën o vlezër, unë edhe ti, nuk muj me ditën, as ti zemrën teme, as unë zemrën tane. Ai që i din zemrët, ha krijusi, Allahu Gjelleshanu. Pra mos e lini besimin, imanin të zhveshur, po e lam, su kur sot, nash kanë gra, nash burra, me shumicë, pra imanin, besimin, daj Allahu Gjelleshanuhu, e kemi zhveshen, shumë, shumë e kemi banë të zhveshur. Pra unë deklarona kam iman, a deklarohet kam iman, këtë deklaromi. Për nga meri alisalatu vë salami, ka thonën imani ashtë i zhveshur, por vesh në imanin e juv o mos e leni të zhveshur. Po e latë të zhveshur nuk ka bereqet për ati imanit, për ati besimit. Pra nuk ka besim para dreke, une qeter jam mas dreke, qeter jam në mramje, qeter jam. Ki iman shka variron, pra nuk ka iman sa glamë o vlezen. Pra imani duhet të jetë i paluhatshëm. Besimin dhe Allahu Gjelleshanuhu nuk ka zah zaha i thojnë, nuk ka luhatje, nuk ka lëkunje. Pra imani duhet të jetë sin qarshi, sin gjami, si misafir, si keshpia, pra imani stabil. Qaj iman shka anë stabil, a i ka bereqet pi ati imanit. Pi ati në imanlive që e kanë kitë bereqet, shofin shumë njerës bereqet edhe të mira, insha Allahu Teala. Pra pejgamberi ku thotë se imani a i zhveshur, atëherë thujmë ja Rasul Allah, si ta veshim imanin, si duhet me veshën. Pra pejgamberi ka thonën, vesha e imanit, veshmbathja e imanit, është thot e takua, devotshmëria. Na e falmi namazin, e zgasmi durt, njani qetet, Allah i kabul, Allah i razi, Allah i qofti knaqër, apo? Pra kitë na e bojmë nga zemrët tona, ingjes mi dorët me njani qetrin, duke i lutë Allahu Gjelleshanu, që atë vejë për që e bojmë, na i pranon, apo? Mirë, po në qetërën anë, nëse e lamë na vetëm se me që qata, namazin e kemi bojë sakat, namazin se kemi kompletuën, lezimi nuk kanë në regullë, kiamin në kam nuk ka në regull, rukjue asan regull, me një fjalë, total namazin, e kemi larguën nga esensa, nga thelbi i namazit, edhe në fund vetëm me qata, a kemi krina punën tonë? Jo. Pra, Allahu shka ka thonë, inna ma jetë kabbel Allahu minel muttakin. Allahu thot pranon pikujna, vetëm prej atyre që janë të devotshëm, që e kanë për hir të Allahu Gjelleshanu, e nuk e kanë për sallah, po e kanë për Allah. Pra imani, me zhvi, me vesh imanin, për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, shka thot, imanin a doni me pas veshur, pra me konë vetëm ish përthimo gjemat, që kjo këmi isha unë, e shpërthej tëri që këtunët, të është dimni. Ti shka kje me thanën, po është mërthekoje, se nuk kanë në regull, s'ka hije ti me hapë gjokë si në ashtunë. Pra një pull ose di pulla mungoj kënë këmishës teme, kanë abajat. Po shka ma me shka ne mërmendja, krejt pullët nuk i kam në regull, edhe thëm jam në regull, pra atëhere ka diçka me meje, se unë duhet të shkoj ku? Të shkoj të mjeku, cëli mjek? Pra mjeku i mjekësijës Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, edhe ta konsultoj unë pejgamberin aleyhis salamin, se unë nuk jam në regull. Pra imanin, vesh në imanin e juf, thot pejgamberi aleyhis salamin. Pra qish me veshën imanin,
Pra e takua, devoçmëria, droha me një fjalë e Allahu Gjellëshanu. Po jo drosi janë mikut, droha e Allahut, pra jakije, jakam dro Allahu se a janë krijus, une jam një krijes. Sot jam, une mese nuk jam, krijusi nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim. Pra, devoçmëria frigën e Allahut me e pasën. Në treg, në vag. Mos banbia jena vallahi billahi të Allah janë në regull. Anë kjetërë nan e vedhë mështerien. Në kanë regull kjo punë. Kjetëri vallahi billahi, këtë nëmën të Allahi, shka s'jemi të banë, në fund kërkojmë në rezultat të mirë, vlezër të dashur. Rezultat të mirë nuk ka deri sa punë e shtremë të unë i kam, rezultatë nuk ka të mirë. Po si dojmë rezultat të mirë, atëherë në raportët i ndreshmi me krijusin me Allahun Gjellëshanu. Nëse i ndreshmi raportët me Allahun Gjellëshanu, raportët e dynjajës kanë me kanën si cëlla punë në vendin e vetë, në vendin e duhur. Por derisa une nuk jam mirë me Allahun, s'kam me kanë mirë me babë me nanë, s'kam me kanë mirë me gjematë, s'kam me kanë mirë me popëll, s'kam me kanë mirë e s'kam me kanë mirë, pse i kam prishën mardhanjët me Allahun Gjellëshanu. Pra, a dojmë të ndreshmi raportët, më spari të piknisja të imani, pra imanin të rikthejmë. Për nga meri ka thonën, përserit në imanin, duke thonë la ilaha illallah. Shtoj pitje vetës, unë seher, seher të erin namazin e gjumajt, kam marë që gjitë bejtullah, seher kam thonë la ilaha illallah, seher e kam njoftë Allahun. Unë vetën, ishallah ju me qinë herë kimi thonë. Pra unë asë një herë nuk kam thonën, la ilaha illallah, subhanallah, elhamdulillah, se kam madhnua Rabbul Aleminin. Edhe une priti mirë me pas të une, nuk ka mirë, Allah. Pra imanin mos e gjveshni, mos thojni me deklaratë se unë kam iman, unë besojnë Allahun. 7 miliardi në botë së numërën ruzullit të kësorë, krejt besojnë gjemat. Edhe ai shka thët nuk ka Allah, faktikisht edhe ai pranën se ka Allah, po une nuk besoj. A ka, ama une nuk besoj. 7 miliardi besojnë Allahun, sa janë në vijën Allahun Gjellëshanu, sa janë në lidhje me Allahun Gjellëshanu. Telefonin i kashore valë nuk ka. Po ndalë ti qëtë heret duhet a hoxha, shoqha, dikushi, shka po banë? Shka u bombe ki vira në telefon? Bashkë kur mu deshtë filani, a i ndërpre lidhja ose ndërpre valët e këtë di shka une. Sa her i ndërpre i valët me Allahun une? Jo Allahu me mu, unë me Allahun Gjellëshanu. Dhe në fund pra, thëmë unë jam besimtar, unë besoj në Allahun, unë besoj. Ja, ja, ja. Pra ki besim a i gjveshur gjemat. Mos largoj ma shumë ma lash se koha spremton. Pra e para shka kana? Pra iman i veshën, me veshën imanin, me pasën drohën Allahut. Unë e heka drohën Allahut, Allahu 10 droha, 20 droha mi ka quen në trup. Ja për malë frigna, ja për evladin, ja për ati, ja për hajduti, ja. Sa friga i kam une me vetën, një 78-10 dalin. Në vend që me pas një drohë, edhe ata me pas drohën e Rabbul Aleminit, furnizusit, ujin, hajen, pijen, ajrin, këtë mirët që ne i ka dhanën, pra Allahun me pas qatë drohë, nasë gjendje e jonë dhe tishtë e ma qeter jo, su kërshka është Allahi në bëhë muhafaza. Pra e par, i pari kusht i imanit, me kanë iman i dheshur, shakana të kvaja, dëvët shumëria, për hirë të Allahut i bajshpun. E dita për nga meri ali salatu vë selam i thët, njeri kur dheshët dhe qënti të rritë, kur shkon të dajta, të babgjisha, dikuna,
i del pacires për para, edhe shikon vetën, kresh, limosh, gjell, mell, shka zbana, po? Se ku të shkojsh a jem misafir, të thonë sham me të në bejnë në nasë, ki ke ki dhandri ose ki miku, me të vërtet të danë das ishte, das po në kore, ama në esenzë duesh me këndë edhe unë edhe ti das, jo për kore. Pra zbukurim, zbukurohet njeri, shpijen e zbukuron, pra trupin e zbukuron, kerin e zbukuron, gjamin e zbukuron, ha? Pra zbukurimi i imanit, këto ashtë ajo pitja. Shka zbukurimi i imanit? Për nga meri alai salatu vë selami ka thanën, wa zinetu ha el haja'u. Zbukurim i imanit ashtë, pra turpi, marja. Shti tre katë perde marë, mos me mpa në shpjen teme, si ri, hoxën mos me pa, haqjen mos me pa, biznismenin pa menin mos me pa, tre katë perde i kemi nuha, ma shtretet, ma të mirat, për shka i shlojmë ato perde, edhe muslimani dhe jo muslimani. A bedu të jem unë i lirë në shpjen teme, ha? Po pse banë që ki të punar vëlla, pa turpa me mpa dikush muën shpiteme, a rrinë pijama, a në trejnjerë karria, a shtrina, a barkës, a e punë e jeme, a? A, për në regullë kjo punë kana. Po pse marë nuk më në aven me vedhë vlaun, me rrejtë vlaun, me mashtru vlaun, me trathu vlaun, me i bahile vlavit, motërës, qetërit, a? Pse ki turpë, ku ka shkua, thua, a? Kjo perde, kjo loj perde, ku a thu, ku e kimi ngrejt, ku e kimi lanën? Pra një kohë shka bajshmi që të plesh, veti ma plesh shka janë. Hala kanë që të marre. Shka thëshin? Pse bese bane që gjitë? Po merë marre. Ha, turp merë. Si ta bajnë une? Pra marrja shka, mos formi ka temë vetë, inshallah e fëndia ju të regonë për haja, për marre. Pra, marja është zbukurim i imanit besimtarit. Shka? Zbukurim i imanit temtanit është turpi marja. Po e kje marën, mos t'i e gajle se vallahi nuk të hilon, aje të shetë malin, një kile të regon aje, mos shaka nuk kartona ar funi, shaka bon, aja puna atina. Pra në këtë rënën 800 gram tje, pa morë parasin, shë? Edhe shka thëtë, bujërën, vëllahi, billahi, për meraka, ne më të Allahut rrenë. Edhe nesër të pretë, bereqet për qatina, nesër e vladit dhe t'i bëhet hajli qatina jo. Pra, turpi marja, shka ka na vlezër? Marja ka na zbukurim i imanit tonë. Vesh mathja, kush ka na? Të kuaja. Pra zbukurimi heshia, turpi marja, u e thëmërët u ha, shdo sen je frut, edhe druni shka nuk kap frut, nuk jep kok, te pije, ma në fund ku të thahët, edhe druni shka e shfrizon, është i në zjan, ngrofësh, ha? Pra rezultati i imanit në fund, shka është të fruti kejt imanit, el ilmu, dituria, që tu munal një kashora, si cëlla kishte atë vetën, po shkurtimi shku, pra sa i jemi të indihmuën diturijës. Një anketim para disa vetëve e për të lezumi një revistër të jashtme. Bota islame në vjetë sa lezonë, bota jo islam e sa lezon. Mu përmen turp marët i thonë vetës se lezoj. Pra bota islam o vlezën në atë antiket, në atë ko, shka bëhën, 4%, 4 sahat në vjetë lezim bëhën. Sa? 4 orë. Në vjetë, një musliman i ban lezim. Jo muslimani 100 orë në vjetë. Sa? 100 orë. Bota jo muslimane
90 ban lezim, lezon. Pra shka bomna me dijen? Kret, universiteta, fakulteta, sa qelet një, mshelet një, hip një, ben një, qod një. Pra këtë në regull, ashtë dert e hapura. Sa vet i trokit mi këto dert? Sa jemi të interesum? Sa investion në për diturio gjemat? Sa libraria kje, sa libra në shpina, në ato vitrinët e mira të bukra? Ka kristallë me 100 evra ka, apo? Amo sa libra i kje me një raft, asni libra nuk e kam. Kristalla ka, zbukurime ka, kret miret, një libra sun e gjem. Edhe në qëtë rënon, shka thot? Une jam musliman i dejt, une jam i përnimeshëm, për mi ti majs pari nuk e zbaton urdin e Allahut, imperativin e partë Allahut, Gjelleshanu, e kara lezot. Pra deri sa Allahu ka thonë lezoj, unë nuk lezoj. Shka puna jeme me Allahun? Pra nuk ka në regull. Shka puna jeme me pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem? Nuk ka në regull. Kuran nuk ka në regull me Allahun, me pejgamberin e Allahut, atëhere unë edhe ti nuk i kemi raportet e mira. Që ta është vetëm ankomi. Gjali su më ngonë, reja su më ngonë, qika, ditë e gjamija para dere, na pensionerë. S'kemi këtë dertë edhe gajle, duke bo ankime, duke anku njani me tjetërin, a i s'po mgonë, a i s'po mgonë. Ka dale, Allah. Aleikum bi anfusikum. Për nga meri Allah, shumë mina kam suën. Mos kërku fajin në mahal. Kur të vedhë dhe shpia njëherë, kërkoj e në shpia hajdutin. Mos din mahal me kërku hajdutin. Kërkoj ke shpia. Pra kur bëhet dami, mos kërko damin në këshije në mahal, kërkoje në shpijen tane, unë në shpijen teme. Pra për nga meri Allah nga kam suën që na, alejkum bi anfusikum, spari her duhet vetën me marën në pitje. Pse punët e mija kështu shkojnë? Pse kjo lera mënin shpijen teme ashtë? Pse nuk ka bereqet shpijen teme? Pse nuk hesin punë marë edhe mirë? Pra këtë këto rezultate i kemi, ose përbami që nuk dojmë i ditën, se ma mirë po na be, se njëri thëtë shka, ma mirë mos me ditë, se nesë kushkejtë e Allahu, Allah i thëmë, ja Arab s'kam ditë, ja Arab s'kam pas shkollë, ja Arab s'kam diju, ja Arab kita, Rabbul Alemin i thëtë, a keve budalti? I qmendur, a keve? Po mërë një qmendur që a jethuji, o i qmendur, o budal, qka thotaj? Të ti budali je. Edhe aj nuk e pranon qmendurien. Pra, bereketi i imanit, kush kana? El ilmu, dituria. Sa investime kemi bërë dhe bëjmë sot na për shka? Për luksus po, kërë lavdromi, 100.000 evra gjeljem kërën e ka. A kjetëri unë e kam bërë 10 katëshe. A kjetëri kam bo fabrika, a kjetëri krejta, e këtë në regull. Sa student i matej, sa talebe i matej, pa morë parasin shdejtimin, se dikush ka dash me në ishtremu neve, që kja dje fejes, që kja shkenc, shkandalim i kalzon, shkandalim, asë një kashore, ilmi dituria është e Allahu Gjelleshanu. Rabbul Alemini wala ka të faddal në abad, akum alabad. Si sëllit Allahu ja ka lanit mirë, njënit forësën, njënit mendën, njënit dijen, njënit qata, njënit krejtve Zotin a ka daritën, a ka dhënë të mira. Pra shka bom me të mirët Allahut, me ilmin puna shka raportën. Katastrofi kemi, katastrofi kemi. Pra dijes nuk investojnë për dije, për shpija, për kera, për dunja, për shka dhe kod. Një dasë, darëse me banë, po qef ka mune 30.000 evra. Asë banja 3.000 evra me dhoni studentit, kur vinje vakti haqit, qohët antipatik shka janë do, edhe thoi në nën haqë nuk shkoj, që të 4.000 evra ka me dhonën shka studentve. Allah, Allah, edhe na shka thojmë, kukube po kinjer ka lakon bujar, kinjer dashamiri dijes, kinjer ka lakon e na, O zotni, nëse kam meten, haqi jem edhe joti,
me 4.000 evra me ngritën popullatën islame, me heken nga ersira në dritë, a e kur më skovë. Pra nuk ka kjo është diçka tjetër. Pra dije sa investum, sa investojmë, ati si se e di për vetën. Unë e di për veti, te e di për teje. E lusmi Allahun Gjelleshanu, inshallah Allah i ku është hajri atë në qoftë. E lusmi Allahun Gjelleshanu, zemrët tonë Allah i me na i bashku nasib na i bafë. Në mendime, mund të jemi të ndryshëm, nuk ka këto problem gjemat. Se këti kje mendim tjetër, unë e kam mendim tjetër, jo. Kjo a bereketi i imanit me ndruen mendime të i tjetër, unë e tjetër, ama në fund nuk guzojmë me dalë për gjamijet i dhënushëm, ke islami nuk e lejon. Pra na muj me debatu, muj me hongë njani me tjetërit e jën drejtë e jën sremë, ama në fund kur dalëmi për gjamijes, jemi qaj vlasik mrena edhe për jashta, insha Allahu Teala. E lusmi Allahun Gjelleshanu, lezrive të cilët, Allahu duke lutën dhe të lusmi bashkarisht, inshallah Allahi sprov vlezrit motrë ki i të rëndi pa morë parasish feja që je ka, pra inshallah Zoti ato ju ndihmon, ndihma Allahu, pastaj ven edhe ndihma jon, inshallah Teala, e inshallah e kanë pasën sprov e nuk ka kanë idhnim Allahu. Unë që këtë di me thalën, Allah i qofti knaqër, falenderoj edhe njerë e fendijun që mi dha fjallët, po unë nuk jam e fendi muaj 70 vjetë, e inshallah Allah i ashtë razinë në neve, sonin inshallah Zoti me i bandë të mushme, me dalë me imanin e thukt, me shku Allahut me faqet bardhë, Allah i nasim në i bandë. Fjalla me bukur e fundita, wa akhiru davana, en ilhamdulillahi rabbil alemin. Amen.